Pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam përgatiti në ushtri me një me i vet. Ishte ditë e shtunë në krye të 32 muajve të hijretit. Ushtria u nis për në Uhud. Kur arriti ushtria midis me, në vendin, më thënë, jashta Medines, afër Uhudit, Abdullah bin Ubej bin Seluli dezertoi me 1/3 ushtrisë muslimane. Ashtu, edhe më parë, Abdullah bin Ubej bin Seluli ishte i mendimit që ai mos del në luftë. Edhe ai gjoja se me të vërtet anë faktaj ka pas diçka tjetër në brendin e ti, po nga jasht tregohej se ne e shohëm se Muhammedi i ka dëgju të djemë të ri, ndërsa pleqt nuk i dëgjon. Edhe ne mendojmë se nuk ka nevoj për medalë dhe reatje se nuk do të ketë luft. Pra në këtë mënyraj, tregohej para njerëzve, apo e arsjeton të një gjithë të tilë. Edhe nuk e dim se për shfar arsye ne dhe të luftojmë. Nuk kemi arsye për luft me këto fjale. Kur i pa Abdullah bin Harami, një sahabi shoki Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se disa dezertojnë, shkëputen nga ushtria e muslimanve, të cilët ishin me numër edhe ashtu shumë pak, 1000 krahasim me mushrikët, i luti deri në Allah që ata të kthehen edhe mos e bëjnë një gjë të tillë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Por ata veç kishin vendos dhe vazhduan rrugën e tyre. Transmeton Buhariu radiallahu anhu, thot se muslimanët lidhur me këta që dezertun ishin apo kishin dy mendime. Një mendim i tyre ishte që t'i luftojnë. Mendimi tjetër ishte që mos i luftojnë t'i lanë çka duhen e të bëjnë. Edhe ajeti kuranor faktikisht zbriti lidhur me këtë çështje, ku për krahje kishte mendimi i dytë.